Faleminderit. Në fakt, një pjesë e mirë e zauroi Zoti Blushi, sekretari i përgjithshëm. Unë disha të tërheq vëmendjen juve si shtyp dhe opinionit publik, duhet të kuptoni që është e njëjta metodë në gjithë liderëve të opozitës, një njëti trajtim, jo ligjor. Keni parasysh që goditja e parë Zotit Meta është dhënë me në pozicionin e presidentit të Republikës, me akte të falsifikuara në kuvendi, për ta shkarkuar. Pra e gjithë kjo qëllimi është eliminimi politik i tij, si një pengesë e madhe, për rilindjen edhe për gjithë këtë majorancë. Pastaj i hyn variantit të bashkëpunëtorit sigurimit të shtetit. Dështuan dhe atje. Dhe sot merret me një çështje penale, çështje dhe e cila është një çështje e gjykuar. Dhe për të cilën Zoti Meta ka dhënë shpjegime të hollësishme në lidhje me të. Pra nuk ka asnjë kusht, asnjë kriter, asnjë provë që ta implikonte Zotin Meta me këtë, mas sigurimi të cilën këta e kanë ekzekutuar sot. Kjo është një vërtet që do të referohet edhe në aktet e dosjes, sepse aktet aty janë, por është sui generis rasti. Pra, një çështje e gjykuar nga një kallëzues, regjistruar nga një kallëzues, i cili ka dhënë o dëshmi të rreme, o ka bërë kallëzim të rreme, i cili përpara spakut dhe përpara gjykatës nuk ka qenë identik në rrëfimin e tij. E megjithatë, në të dyja rastet, Zoti Meta nuk implikohet. Pra, kjo është një pastërtisht politike në prag të zgjedhjeve, e këtë duhet ta. Kjo është dritë diellit, ju e shikoni fluksin tashmë të spakut, dhe për më tepër duke u drejtuar nga drejtuesi i saj Altin Dumani, i cili ka konflikt interesi në këtë çështje, pasi ai e ka ndjekur personalisht, Zoti Meta ka denoncuar përpara mesazhet e koduara që i ka çuar, edhe të hapura, edhe vizitat e tij nëpër dhoma izolimi, duke kërkuar të dhëna për Zotin Meta në këmbim të lirisë së personave të arrestuar. Dhe nuk mund tjetë hetusi. Pra, mire, thash hetusi i kësaj çështje. Dhe sigurisht që në këto raste, këto janë ato elementet, ne do të jemi në kontakt prapë, elementet që e bëjnë këtë proces jo të rregullt ligjor, që në fillim të ti, pastaj kushtet dhe kriterit dhe dinit 5 vjetë, këto akte, pse nuk u gjën një person që t'i lexoj? Çfarë ka ndryshuar nga 5 vjet dhe sot? Sepse rrezikmëria e personit nuk vjen duke u shtuar. Se çështjet kanë dhe aktualitet. Atëherë, cili është qëllimi? Qëllimi është politik. Dhe as pak ligjor. Goditja po të ishte, do të ishte në momentin kur çështja filloi në gjykim dhe do të merreshin hajtës që ne kemi të thënë. Përse nuk është vepruar? Përse është hirur 3-4 herë Zoti Meta në spak? Për të dhënë shpjegime kur këta e pas kanë të provuar çështjen, se këta këtë duan të thonë. Që çështja është e provuar sepse ja ne vendosëm arrestin. Po se çfarë qëndron pas të arresti, nuk e thonë. Dhe problemi është që ne kemi të bëjmë me një sistem, me një strukturë, që duhet të ishte ligjore e vërteta, me një strukturë e cila veprën e korrupsionit të shprehur nga vetë eksponentët e tyre nëpër sallat e gjyqeve nuk mbrojnë të thonë që korrupsioni konsumohet edhe duke zbatuar ligjin. Pra ne nuk po flasim më për prokurori, nuk po flasim më për gjykat. Ka rënë sistemi i drejtësisë dhe rënja e sistemit të drejtësisë provohet edhe me episodin e sotëm me arrestimin e Zotit Meta. Ne do sigurisht